Edhe pse jemi në fillim të muajit mars, qytetarët Shkodran nuk kanë arritur të tërheqin ndimin ekonomik të 2 muajve më parë. Përgjegjësi i ndihmës ekonomike në Bashkinë Shkodër, Shkëlzen Mustafaraj, ka bërë të ditur arsyet e vonesës në shpërndarje të këtij fondi. Që më lindin e kësaj skeme, që më prej vitit 2018, pagesa ose skema e 6% gjithmonë është një muaj më mrapa, sepse duhet të dalë vendimi i skemë shtetit data 10-12, atëherë administrata duhet përgatisi materialin për punojt dhanat, për t'i shtru në këshill të bashkisë dhe realisht me datë 26 shkurt, këshilli bashkisë është mbledh dhe ka miratu skemën e ndihmës ekonomike të muajit janar. Ky material shkon te prefekti dhe sot që është data 3 ne presim nga prefekti konfirmimin mbi bazat ligjore të kësaj. Duke filluar nga hënë e 9 marsi, do të bëhen e mundur tërheqja ndihmës ekonomike, tregon përgjegjësi. Pagesa muajit janar që qytetarët kanë një drejt sepse duket sikur është e vonuar, dhe dali shpresoj me siguri të premten dhe të hane. Pra data 6 dhe më nëmë dalin pagesat e 6% mujt janar. Nërsa ditën e hane dalin materiali për përgatitet, pagesat e invalidit punës dhe persona me aftësitë kufizuar për mujt shkurt. Mustafaraj ka sqaruar edhe një keq kuptim që është bërë në mas mbi shpërndarjen e shpërblimit të fund vitit për të gjithë pensionistët. Ai tregon se ky vendim nuk është aprovuar nga kryeministri Rama. Vendimi përmban vetëm bonus për pensionistët. Nuk ka asnjë fjalë, është zhbon. E gjitha kjo, njerëzit kujtojnë ala se kështu është thënë. Është thënë, po kur është shkruar, nuk është shkruar. Edhe sot akoma vin kërkojnë bonus. Gjo që për mu teknikisht dhe praktikisht është krejt e pa realizushme tashmo, por e vërteta që nërën këshu. Dhe me kënërsi i shprejmë edhe qytetarëve edhe njerë që kjo është e vërteta, sepse në përmjet saj, ata me drejt nuk. Prej muaj dhjetor, qytetarët Shkodran nuk kanë mundur të tërheqin më ndihmën ekonomike, si shkak i burokracive të shumta të cilat duket se po marrin zgjidhje gjatë kësaj jave.